edhe neve 18 persona na dhan urdhin me dal në këtë vend këtu, ka qenë një ahur. Tash për momentin sosht, po ka qenë këtu. Edhe na kanë larguar neve. Na kanë pru këtu brenda na kanë shtinë. Ka ardhur edhe 6 serb tjerë, polici në uniform. Cili ju shkruaj këtu policia Serbisë që kanë pas granata të garkunën në shtëpinë. Erdhën ata policë dhe rrushtuan para neve. Pjo jep komandën serbi policisë që përgatit në për me gjujt, me poshkatim, me paramendim, me komandë. Këtë edhe jep urdhën, thotë nishani, janë përgatit serb, pepresin urdhën deri sa t'ju jep zjarë. Visi i kanë kry kretat të policia kur ka bon damjen e grupit tim. 18-19 persona që tu që në këtë vend këtu, ka qenë tu një ahur. Në prunë neve, 18-19 persona, të cilë në këtë grupë, si grupë neve, si misafirë, në ka pru këtu në këtë ahur këtu. Po një polis e ka gjujt një plume, e ka shkrej pa komandë, pa urdhën. Une, në atë moment, jam gjujt për toke. Nuk e di as vetë qysh në karda jo ashtu, e jo ide. A i plume dikonën e ka rokë, se kemi pas 3 metra e lërksi. Dikonën i pineve e ka rokë. Unë edhe kom rame ftyrë për dhe jo. Në atë momente, 6 kalashët kanë gjujtë rafalë sa kërmujtë. Deri kër i kanë rëzuhët gjithë rametlit në tokë. Që nuk ka pas shansë as një rametli, as me gjymu, as me piskatët. Edhe u kanë rakufomat për mi. Që ai që i hipke komandën, për thotë aty në tjerve, polizve, të thomë në gjuhën serbe, jelës më zavërshili. Ata i këthujen, i thonë, po. Thaj, ne. Atyre edhe ka një plumë në kavon për sëra ti. Që me bot definitiv që i këtu s'ka të gjallë për mi shduk gjurëmët. Për ka gjutë fishekin me rëvole, unë më ka prek mu në anën e djathë këtu. Kufomat që i kom pas për mi, nuk më kryallon me leviza. Unë e prit që në veç plumin e dytë për më mërë. Edhe thash, ajë sërbi i tha, zavërshë i lisma. Po tjetër t'jaboni i tha, idi i tha ti tha po benzin. Po, shkotha ti tha për benzin, tjetër i tha ti tha talë. Kanë pru talë në këtë ahurin këtu ku ishim na. Në kanë qitë talë për mi. Edhe kanë dërë kontën me benzin, të cilën e ndishtë në unë e aromën. Edhe kanë dhezë talën. Ata kanë shtif lakën dhe ishin largu, ama unë nuk dishte, se nuk unë një kemo vetëm si zonë unë di gjoke, ama me dalu se nga rkesë e talës. Por, e talë ty kalë, temperatura ty shtuë, unë isha në pozicion dhe ftyrë për dhejo. Edhe ju luta Zotit, që thëmë dimon, unë isha me levizë, dhe pse unë kishë prek plume, isha në gjendje me levizëme. Edhe i luta Zotit është një mojë më i madhi Zot, edhe unë ka një mu, i madhe i zotë, më ka një mu shumë, edhe e kom shkep flakën, e kom qaj. Kër e kom qaj që atë flakën, që ajo flakën më ka gjujtë mua në ftyrë, edhe dy duart i kom djekë. Ja mund që një disë dzjamit, në dy gujzat. Edhe më s'kom pas vedia, s'ko gjithë. Sa më ka zgatë kjo punë me sekonda ka zgatë? Shumë pak, veç kër e kom pa vetën jashtë flakës. Qysh, une nuk e di. A ditë edhe sot se diqysh. Veç kërë përpash vetën jashtë lakas, ty djeg. Ty djeg. Edhe shpetë e shpetë ty hek teshet, heka mëra likura, thamajt, pidurë dhe kretë. A une ishna dëshmitari gjallë, e din, e tribunal lakas, po kretë bota e din, se s'kom lënë gazetarit, huje që si kom lënë intervistë. Kretë vje kom lënë intervistë, se kom lënë gojërë. Pse vetëm në shqitë e vërteta se qka pëndodhë në kërshet madhe, e në gjëti ju, po. Plakën e kom kratë gjatë, është, jënë shajet, po, ftyrave që po shifët, durët po shihën, që shmishini vetë, po. Për që të durë, për që të styrë, kom lajë 16 mujë spitalit në Serbi.